Çfarë po ndodh me çështjen e Bleona Matës? Përsëri një çështje e cila po shkon drejt zgjidhjes, por një person i cili njihet si shakaxhi dhe një yll TikToku duket se ka marrë përsipër gjetjen e saj. Të gjithë e njohim Kozak Braçin, Tepelensi i cili ia ka dalë të fitojë famën më të madhe në Shqipëri për sa i përket rrjeteve sociale, një person i cili ka mbi 7 vite që kryen loja në TikTok për të mbajtur atë jetën e tij gjallë. Duket se tashmë ka marrë një thirrje nga Odeta Dume dhe Bukuria Mata për ta shpërndarë këtë lajm tek të gjithë grupmoshat. Siç e dimë, personat të cilët nga mosha 18 deri në 30, relativisht të rinj, kanë influencën më të madhe dhe lëvizjet më të mëdha jashtë shtetit, janë të vetmit persona të cilët mund të bëjnë të mundur gjetjen. Siç e dimë, Kozaku edhe pse një person qesharak, përsëri detyrat të cilat i jepen, ai i kryen me sukses. Siç e kemi parë, ai ka kryer shumë bamirësi, ka shpëtuar shumë jetë të cilat kanë pasur nevojë për operacione për t'u dërguar jashtë shtetit dhe këtë rast e ka marrë me shumë seriozitet. Në një live në TikTokun e tij personal, ai është futur me Bukurie Matën dhe kanë bërë thirrje që të nisin kërkimet përsëri. Bukurie Mata nuk nguron së përmenduri përsëri hallat e vajzës ose motrat e ish-burrit të saj të cilat akuzohen drejtpërdrejt për rrëmbimin e saj. Por duket se çështja duke u shqyrtuar kaq shumë mund të ketë shanse që të sjellë hapa të reja në zgjidhjen e kësaj dosje. Përsëri Bukurie Mata i bën thirrje të gjithë shqiptarëve të bashkohen dhe të kryejnë një kryengritje për të gjetur jo vetëm Bleona Matën, por të gjithë personat të cilët janë rrëmbyer gjatë asaj kohe. Siç e dimë në ato vite ka qenë një kohë e errët për shkak se shumë grupe nga jashtë shtetit vinin dhe rrëmbenin fëmijë në fshatra dhe zona rurale në Shqipëri për t'i dërguar jashtë shtetit. Nuk dihet ende se cili është fati i Bleona Matës, por shpresojmë që ajo të gjendet sa më shpejt. Çfarë mendimi keni ju për këtë ngjarje? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit tonë. Ju faleminderit!